Përshëndetje miq të televizionit Syri Vision, sonte në emisionin Qasje do të flasim për shëndetësinë në Kosovë. Para pak ditësh ka pasur një protestë organizuar nga Federata Sindikale e Shëndetësisë dhe ne sonte pikërisht kemi ftuar kryetarin e kësaj federate zotin Blerim Sylla. Doktor, faleminderit shumë që pranuat ftesën, erdhët në këtë emision për të shpalosur disa nga kërkesat që ju e keni bërë të ditura ditë më parë, por që t'i zbërthejmë më tepër në këtë emision. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi në studion e juaj. Unë e thash në fillim të emisionit, para pak ditësh ju protestuat, ishte një protest realisht masive, të gjithë punëtorët shëndetësor dolën në protest, por cilat ishin kërkesat kryesore që ju i shpalosët dhe po kërkoni me ngulm për realizimin e tyre? Po, protesta paralajmëruese e datës 29 ishte me që suksesshme, ja ku përgjithë të gjithë punëtorët shëndetësor në të gjitha njësitë në nivel të Kosovës, dhe kjo protest dolën në zemër. Po thëmë edhe po shpalusi, ndoshta edhe për herë, por nuk është të planifikuni që sot, është të planifikuni që moti, nga se që nga viti 2015, këto kërkesar në vazhdimësi kanë trokit në duhet tyre të kryeministrit dhe të ministrit të shëndetësisë. Mirë po për fat keq duke zbuluar disa politika të Ministrisë të Shëndetësisë, se kinë se bojmë reforma, nuk kemi osur një mirë kuptim dhe asë që kemi pas dialog të mirëfill social me Ministrin të Shëndetësisë. Me këtë po du me hap temen se nuk kanë qenë të interesuar të bisedojnë me punëtorët shëndetësor, mirë po kërkesat tona nuk kanë qenë vetëm për mirëqenien e punëtorëve shëndetësor, kanë qenë kryesisht të bojnë edhe për vetë popullatën. Jeni dëshmitar që sot na punojmë pa mjetë, jeni dëshmitar që sot dush me mbledh gjithçka, jeni dëshmitar që sigurimin shëndetësor të proklamuar që sot nuk i kemi, dhe pas shumë kërkesave, të cilat i kemi edhe të faktune, kanë qenë komunikate për media, nuk kanë dorë të ndëgjojnë dhe në fund kemi arritur që Këshilli Drejtues ka vendosur që ta bëjë një protestë paralajmëruese. Cilat janë kërkesat? Disa kanë thonë politike, por nëse kanë një vlerësues shumë të dëgjuesit tunë, të shikuesit, kanë me pas që nuk është politike. E para është ligji i pagave. Ligji i pagave që pretendon të bëhet në Kosovë, neve ja kemi kundërshtuar që soku. Fillimisht kemi kërkuar që të bëhet një ligj i pagave, por shëndetësia dhe mjeku, profesionistët shëndetësor ta nxojnë vendin e merituar. Kur kund në botë nuk ka që të gradohet një denim dhe profesionistët shëndetësor të jenë në nivelin më pak se 3. Kjo është turpi i një shteti. Këtu hyn edhe arsimit, këtu hyn edhe policia. Dhe nëse me një shoqëni pretendohet që ministrat, kryeministrat, deputetët, anëtarët e bordeve të paguhen ka 10 fish më shumë se sa një mjek specialist, atëherë pse kanë shkuar mjek me studiu mjekësinë. Dhe kjo ishte një reagim i cili edhe do të vazhdoj, për fat të mirë ne kemi një lajm dje që në ka ardhur, që mas presioneve të shumta që kemi bërë me federat dhe sindikata të tjera, Bashkimi Evropian i ka shuar dhe ka kthy këtë ligj, jo me dëshirën e kryeministit, por kanë kthy ligjin brapa, dementori kanë kushtin dhe do të pretendojmë. Unë për herë parë po hapje edhe çka do të kërkojmë këtu, ata që e mbajnë mend pak më herët sistemin dhe sistemet tjera, nuk ka kërkon në botë të kemi një ike kaq të largët në mes të punëtorëve dhe politikë bërsëve. Dhe kemi kërkuar që të gradimi të shkon 1 deri në 7, tash është 11, 1 deri në 7, 7 të ketë veç presidenti, ndërsa diku shëndetësia, arsimi dhe shtesa e mesme të ekzistojnë në mes. Paradoksi tjetër i ligjit të pagave të cilët është shtetu të mashtrohet popullata dhe po tentohet prap, është se koeficienti, domethënë pika, bazohet në pagën minimale. Paga minimale aktualisht në Kosovë është paga më diskriminuese në Evropë. Ne kemi 2 nivele. Nuk e kanë arritur ta zgjedhin pagën minimale dhe tash dojnë me bëj këtë ligj. Unë kum shpreh këtë mendim edhe mu datën e protestës dhe ky ligj është kthy do ta shfrytëzoj rastin që prapë punëtorët shëndetësor të jenë nga ndihmëri, po jo vetëm punëtorët shëndetësor këtë rast, të gjithë punëtorët e tjerë që mos bijnë prej manipulimeve se kinë se Bashkimi Evropian po ne jep direktiva të cilat janë të paspardukshme. Sipas asaj që po thoni, punëtorët shëndetësor nuk i kanë pagat e dinjitetshme për vendin ku jetojmë. Na duhet mi do dy çështje. A dojmë me bëj ligj, i cilin duhet mi thojmë Evropës që po bëjmë ligj, apo dojmë me bëj marketing kishë po bëjmë ligj. Për momentin punëtorët shëndetësor nuk i kanë pagat e dinjitetshme, sidomos specialistët, mjek specialistë, e të cilët nuk janë shumë. Edhe ata pak që janë punojnë me ato kushte çfarë janë, dhe sot dikush ka më thonë edhe ka më kritikuar atë që punojnë pas dite, nuk është ajo punohet pas dite, por ne po folim për një pagë e cila i takon një punëtori profesionist shëndetësor për një mundi të cilën e ka bë ai, familja vet dhe shteti. Mos ta harrojmë sot një mjek i cili del duhet
t'i shpenzon dikun 300 dhe 400 euro shteti dhe vetë shoqënia. Dhe mandej na abuzohem, më falni, abuzohem, i lojmë pa punë, apo i punësojmë dhe i diskriminojmë me këto paga. As ma keq edhe po them, ndoshta nuk është vlera e nderuar, por është gjesti i kësaj qeverie se në çfarë niveli e fut një mjek specialist dhe punëtor të jenë shëndetësor. Kjo është turpi i cili unë besoj që nuk do të ka. Ju keni pasur besoj takime me Ministrin e Shëndetësisë? Unë kom pas takime me Ministrin e Shëndetësisë. Ministri i Shëndetësisë për këto dy pika nuk do të me diskutu, thotë se është kompetencia e imja. Ai thotë se nuk është kompetencia e tij as ligji i pagave dhe as s'ka dhënë asnjë kontribut në këtë aspekt. Ai thotë se nuk është kompetente edhe rritja e pagave dhe nuk di se çka është kompetencia e tij. Ai thotë që është përgjegjës për 13.000 punëtor, por të njëjtën kohë nuk vepron për këta 13.000 punëtor. Mirë po unë do ta luaj rolin tam sepse unë jam në mbrojtje të drejtave edhe kërkesës së mirëqenieve të tyre. Ministri i Shëndetësisë edhe prej datës 29 deri sot nuk e ka bërë asnjë lëvizje, sa për informatën tuaj. Janë disa lëvizje kozmetike që po tentojnë mi bëu, mirë po ato nuk shojnë në qëllimin. Tjetër shumë mjek janë edhe deputet aktual në Parlamentin e Kosovës, por asnjëherë kemi parë që nuk e ka ngritur zërin për këtë çështje. Është përmërtuar keq, faleminderit për pyetjen. Është përmërtuar keq se unë shumicën për tyve kam shok, mirë po në momentin që kanë kaluar politika të bën veten dhe janë për çdo kritik, unë s'do t'i marr sot me emrin, shumë shpejt do t'i marr me emra, sepse kur ishim bashkë në lëvizje, ata kanë qenë sindikatët dhe i kanë pas më trona kritika se sot që kam unë sot. Dhe sot nëse vjen kryeministri, po Azon Gjakova, po shkon në Prizren, po shkon në Xhetk, atëherë gjithsesi ai do ta gjen mbështetjen e këtyre mjekëve dhe këta mjek asnjë moment nuk koketojnë, nuk lobojnë për rritjen e mirëqenies së punëtorëve, e domethënë kolegëve të vet. Mirë po, unë shpresoj që ata shpejt do të kthehen në gjirin tonë dhe bashkë do të ftojnë sindikata dhe i thirrë që të jenë edhe tam protestë. Edhe viteve më përpara ne kemi përcjellur aktivitetet e Federatës Sindikale të Shëndetësisë, keni pasur protesta, greva njohërshe të tilla forma, por unë besoj nuk keni arritur gjë me këto protesta. Çka tash e tutje pas këtyre protestave? Viteve të kaluara kur kemi pas protesta dhe greva kemi arrit ato që kemi dashur me arrit. Domthonë në momentin kur unë kam marrë Federatën e Sindikatave të Shëndetësisë, më falni tash po falas vetëm e por, rroga apo paga një mjeku specialist ka qenë 247 euro. Dhe nuk ka pas as policia i paguane, sot to paguhen. Kemi arrit janë në shumë 2 kontrata kolektive dhe është rëndësi jemi pothuajse në të gjitha mekanizmat vetëmirëmarrës, e këtu përfshihen edhe ato në Bruksel ku jemi anëtar. Domethënë është një arritje e kënaqshme, por këto 2 vite kemi hapur shumë me ju, nuk kemi dashur për shkak të mega temave që në demarkacioni, asociacioni, e kjo, që cilën definitiv ka jarë për më shumë mendja, mos po zbulon këtë tema, për më në mendën neve, mos më marrë me këto. Dhe është koha fundi që do të mirëmi, me edhe sot kur kemë bërë këtë protest, ministri mund ka akuzu se edhe është politike, po ju vetë po vreni që s'ka as kërkesë politike. Andaj, unë konsideroj që federata ka bo, por duhet me bo bashkë më shumë. Nëse më lejohet, sot shumë më kanë po pyetjen pse rritja pagave për 15%. Nëse kthehemi në retrospektiv, kur me 2014 një rrit pagat me 30%, kryeministri dhe ministri aktual i financave ka thonë që kjo nuk bën dhe do të shkojmë në rritje sipas rritjes ekonomike. Në vitin 2015 në qershor unë kam ndërsuar një letër të kryeministrit dhe ministrit dhe më thonë, "Ok, po shkojmë sipas rritjes ekonomike." Për vitin 2014 ne nuk kemi rritje të pagave. Dhe nëse e përpjestojmë këto me këto vite, del që na kanë lyp vetëm sipas asaj që kanë premtuar kryeministri dhe ministri i financave, domethënë 15%. Nëse kësaj jashtojmë edhe inflacionin të cilin e ka përfshirë veç Kosovën, dhe jeni dëshmitar sa edhe vendimeve për rrym, dhe kush nuk ka qenë me bozo, me një bashkangjit edhe lëvizjeve tona, neve vetëm në këto, ku të rritet rryma, ku të bëhen tarifa çfarë po bëhen, në interes të oligarkëve këtu, atëherë ku jemi? Pse mos me kërku 15%? Kjo është mas e justifikueshme dhe për kësaj pike nuk e. Andaj, kërkesat tona në kohën në vazhdimsi derisa jemi lodhur. Premi 6 herë 7 i kemi shkruar kryeministrit, kryeparlamentarit, të gjithë anëtarëve të parlamentit, deri edhe të kryetari i shtetit, mos flas për ministrin e Shëndetësisë, i cili ka thonë njëti nuk di unë, nuk muj me dhënë përgjegjësi. Andaj, rritja pagave
është me se justifikueshme, krahasuar me premtimet që ka bërë kryeministri dhe ministri i Financave, dhe këtu nuk kemi çka me diskutu. Të ndalemi edhe pak tek pagat e punëtorëve shëndetësor. A mos është fakti që pagat janë të ulta, performanca është e dobët e gjithë punëtorëve shëndetësor, po i fus gjithë aty për shkak se ju po i përmendni shumë specialistët? Jo, nuk është ajo. Mirë, po nuk që keni po një pikë, një kërkesë tjetër që rrjedh mas tyve dy kërkesa përmirësimi është përmirësimi i kushteve të punës. Me një buxhet çfarë ka provu kjo qeveri? Për shëndetësi. E cila ka thonë që është në top 5 prioritetet e pora, e që sot po shihet është në prioritet, buxheti është i mangët për 1.5%. Ndërsa ekonomistët, të cilët dinë me përkthy, është edhe më i mangët. Vetë zbërthy buxhetin, andaj nuk mund të kërkojmë fajtorin të mjekët, të performanca. Sot, për me punu, duhet mjete. Unë punoj me një repart, mjaftë të vështirë personalist ginekologji, konservativ, ku frekventojnë shumë pacienta, ku bojnë shumë intervenime, dhe me sot i bojnë 600 intervenime në anestezion të përgjithshëm, për herë të parë në histori, të cilë me iniciativën vetanake, mirë po, vje koha kur unë nuk e kom një ampull e cila nëllë gjakderin, e shpëton jetën, e kushton hiq ma pak se 30 cent. Pra, sindikata me këtë ka lyp edhe kushtet e punës, aparatura që është vjetru, materiali shpenzus, medikamentet, listën esenciale të cilën gjithë ditën thonë kemi plot, e hajde po shkojmë pashtë. Sot morën në QKUK apo në Spital Gjakovës, ta shuj një letër për operacionit sot 10.000 bleti dhe familjarët tu, dhe atër del mjeku keq. Ta shuj vetë duni me këshyrë. A del jo profesionalizmi, apo del ky krimi institucional në në quj shpesh. Sepse tendermania që ka përfshi shëndetësinë dhe Ministrinë e Shëndetësisë, kjo nuk quhet ndryshe, veç është krem. Dhe tash fajtojnë e lypin me gjetë të mjekët. Dhe po këthejnë edhe erë të mjekët. Neve në thojnë improvizion. Dhe ju duni mi di që improvizimi është i kundërligjshëm. Dhe kur tje kundërligjshëm ka me të mjekët dhe gjykat, aty ku kush të mbronë. Andaj si e tillë, ku kush nuk është i disponuar se të me marë përgjegjësi. Dhe këtu është ajo pika që ne kemi thonë, do të ndërprejmë punë në momentin kur kemi aparaturë, mjete, ju lutem, sepse nuk du më shku unën e për gjykata për shkak se mu shteti nuk më ka siguru kur gjë. Andaj, kemi raste të bastardimit të profesionit tonë, kemi raste edhe të keqëpërdimit, mirë po ato janë të raste të izolune. Dhe kështu po quj, cili është më i madh? Është korrupsioni institucional që e kemi në shëndetësi me vitet të tëra, jo tash, po me vitet të tëra, apo ai individual. Nëse nxojmë individin që merr mito, apo kur zënë operacione, ato shpejt e izolojmë. Por ku mi gjoj që ta me milionsha, të cilat e kanë shkatruar shëndetësinë, kanë punë këtë gjendje. Andaj, si e thith fakti që ndonë që duhet mi dhon mjete, duhet mi dhon hapësinë, që të lypim edhe përgjegjësinë për mjekëve. Në momentin kur këta s'kan mjete, ta dhe kanë mi keq përdorur sot. Dhe gjitha këto kërkesa, mbas edhe politike, po më shumë sociale, a keni pasur presione nga instancat të ndryshme politike? Personalisht, po edhe si federat? Unë thjesht nuk kem njërë që i bi presioneve, mas pozita së opozit, ne kem pas kërkesa edhe nga opozita me herë të marrë në disa lëvizje, një po kur s'kom pranuar ato çështje, politika le ta kryjmë punën e vet, unë e kryj punën time, unë jam ka i bëj kërkesat në me të punëtorëve shëndetësor me vendimin e Këshillit Drejtues dhe mas konsultime të gjata. Presionet bëhet, në mënyra të ndryshme ka presione, mirë po ato ashin çojnë pesh as nuk bojnë në efekt të unit të cilën unë të ndalim. Unë do të vazhdoj punën time. Federata do të vazhdon, sepse janë jetike këto kërkesa. Do më thënë jeni të vendosur në këtë drejtim. Cilat janë pikat e tjera se vetëm pak pika përmendëm? Përmendëm edhe sigurimi shëndetësor, këtu na kanë kritikuar pse kemi lyp në zbritje prej 7 deri në 4%. Në fakt, këto janë kërkesa edhe brenda vetë qeverisë. Sepse për të marrë diçka, për të jap diçka ti kërkon se çka do të merr shërbim. Pyetja është shumë e thjeshtë për popullatën. Populli nes, kam i pagu 10 euro kushtimisht po marr, po mos më lodh shitu në muaj. Dhe thot, unë për 10 euro kam marrë çdo shërbime. Ministria nuk e ka bërë këtë punë. Ministria thot, paguni 10 euro, e shërbimet keni marrë më vonë, e çka keni marrë nuk e dim. Shumë e thjeshtë. Nuk janë të përcaktuara. Nuk janë të përcaktuara. Ne si federat kemi marrë pjesë, unë punoj që 10 vjet në ligjin e sigurimeve. Dhe kam thonë, nëse është kjo kështu, nëse ju po doni me mbledh mjetet, vetëm me mbledh banat të shkoni me 4%, i kam thonë edhe një propozim tjetër, urdhoni të bisedoni me trusin që ato mjetet që kanë tepruar. Hajde po i kthejmë në fondin për sigurimin shëndetësor dhe tu rrit oferta, tu rrit shërbimi në për institucionet publike, rritet edhe kjo përqindje. Ajo tash njerëzit që marrin pore edhe mos japim shërbim. Dhe ju keni më pyet pse ju sindikata, si më kanë pyet tjerë. Po këtu atakohet dy fish sindikata. Sepse sindikatës edhe mjek punëtorëve shëndetësor, edhe i nolin mjetet,
Po të njëjtën kohë vjen populli, vjen popullata lyp shërbimin dhe ti s'ki çka më i thon, atëherë edhe fizikisht ç'po na rrajnë për ditë, e ç'po na ofendojnë për ditë. Një post dishmitor që edhe në protest na kanë shti njerëz me ofendue me mirë, po shoqërisë jo izoluar rast. Dhe sot këto është ajo pse kemi kërkuar na si ligjin e sigurimeve dhe besoj që populli o ka shef që edhe kjo është një mashtrim i rrodhës, është vendim politik, ku më thonë, po hajde të bashkojmë. Veç një fakt për jopi. Dhjetor, kur kemë bërë kërkesat të fundit të kryeministrit dhe kur ka marrë vendimin kryeministri që të abrogohet ligji i sigurimeve, i ka thonë tekstualisht ministri i Rëndësisë, çdo muaj do të më raportojsh për punën që i kemë bërë. Dhjetor, janar, shkurt, mars, nuk di sa ka dhënë raporte ministri për këtë punë. Andaj, hajde të jemi transparent. Nuk po muj mi bos, po muj mi bo. As me keq ka pasur as lëvizje pozitive në këtë drejtim, por poshtë raportime s'ka pas. Pozitive sepse çdo ministër që vjen në Kosovë nuk vazhdon punën e ministrit para prak, po hanor që aty edhe fillon për interesat veta. Thasha interesa partijake, janë klanore, janë ato populli ka qenë mo, mirë por nore të bën këto disa reforma. Këto reforma ka shkojnë ku punë. Ju një ka shef një infrakonflikti ko sa për mes bordit, mes SHSKK-s, shpërvim dhe ministrisë. Kush më i marr mi bie bonet? E pse ky konflikt? Vetë ministria shkel ligjin, sepse ASHF-ja apo agjencioni nuk guxon me bie borna. Mundet me kontraktu shërbime, jo me bie borna, po në Kosovë që shka mos. A keni dërguar ndonjë ankesë në Inspektoratin e Shëndetësisë? Mbase i marrin parasysh? Jo, Inspektorati i Shëndetësisë nuk mirret me ankesat tona, mirret Inspektorati i Punës, ne kemi vazhdimsi, kemi një marrëdhënie shumë mirë me Inspektoratin e Punës, dhe po them, adresat e tona janë Komisioni Parlamentar për Shëndetësi, të cilët i kemi mytur, dërguar edhe argumente, po jo veç argumente, veç anku, po kemi dhënë edhe alternativa, edhe solucione, edhe të punojmë bashkë. Dhe asnjë lëvizje. Asnjëri. Më thonë, hajde të dalim të inspektojmë paradite të gjitha institucionet bashkë, apo rrim punëtor vendit punës. Nuk thonë, jeni dëshmitar dhe mundi me bëni intervistë edhe me ministrin masmeje dhe pyetni nëse nuk e kam afruar këtë gjë, jo këtij ministri, por shumicës prej tyre, nuk dojnë me bashkëpunu. Andaj thjesht kjo qeveri as që ka dashur mendim për shëndetësi si qeveri të tjera. Dhe për ta përmbyllur gjithë këto kërkesa që i keni pasur, çka tash e tutje? Kërkesën të cilën nëse më lejohet unë kisha shpalosur që janë edhe dy kërkesa shumë shkurt. Po, edhe dy patjetër. Është rrezikshmëria. Pra vitit 2014-15 që kemi nënshtruar kontratën kolektive, e ka nënshtruar me dorë të vet ministri i Shëndetësisë dhe unë që të formohen grupe. Ato grupe janë formu, por nuk e kanë çuar punën deri aty ku duhet me u implementuar. Çka do të thonë? Momentin kur është punu korniza, draft ligji dhe kanë bënë koste financiare qeveria me një rreth gjatësisht ministri i Shëndetësisë. Edhe nuk do të më bëjë se eksprim. Dhe është një ndër pikat akute, urgjente që ka më bëu, që na kemi dhënë edhe një afat. Mandej kemi probleme që kemi. Mas jam në Gjakov por shfaqërosin me shpjegu pak. E bën një draft. Sistemin e qendrave kryesore të mjekësisë familjare për gjithë ata që nuk e dinë. Skandalos. Edhe është skandalos për ne. Si jeni i kënaqur me sistemin? Nuk kemi të kënaqur sepse ne nuk i kemi atë luks se cili qytet i ka karakteristikat e veta. Sipas kësaj që po jopi më njëherë pyetoj. Stomatologji nuk do të keni më shku me porë gjithçka. Dhe me çfarë vendimi? Me vendimin e kësaj statuti çfarë ka thënë Ministria e Shëndetësisë. E të cilin për fat keq komuna juaj ka edhe inja. Gjakova. E ka veç Gjilani duket edhe e kanë aprovuar. Mirë, po çot është një dërpika që kemi lyp me ndru. Unë shpresoj që është një ndër lëvizjet nesër do të marrim pjesë me një takim me drejtora dhe të vënohet një kornizë pavarësisht planeve të qëtarit e këto që quhen këta, dhe në basë asaj kornize, le turet secila komunë me specifikat që i ka, le ta bëni statut vetin, le ta aprovojnë dhe kështu funksionon kjo. Nuk mund është me krahasu ÇKMF-n Gjakov me ÇMF-n Dragash, sepse ka specifikat tjera. Dhe këtu kanë kërkesa sindikate, hajde të bashkë belem, unë e japi nuk është sekret, kemi punu me një draft bashkë, mirë po ai këshilltori i ministrit është shkaku, ku ja kemë qitën letër bardhëzi se që duhet. Nuk ka ndosh, ka lytë politika dhe sot jemi ku jemi. Andaj është një ndërpikat ku neve do të diskutoni tash tutje. Sepse është bo gabim që në fillim edhe unë këmë thonë disa misione. Neve nuk na intereson plani ati sajt në shëndetësi. Kosova është një, është të tërë. Unë pjopi veç një gjë. Një statistikë që nuk di ati. 900 paga prej Ministrisë Shëndetësisë shojnë të minoriteti serb. Dhe ata nuk e marrin mundin mu licencu. Nuk i respekton as ligj, dhe pse unë duhet më përkuq tatim për këto. A na vërsulin neve që jemi mongi diku me 6000 punëtorë si Kosovë, mbas
statistikave dhe të bënë si ligje që mjekësia primare të metë në dorë të komunave e unë thëmë në politikave ditore. Para pak ditësh keni pasur takime me përfaqësues të organizatës ose shoqatës Olof Palme. Çka keni nxjerrur nga këto takime? Edhe takimet e tjera, besoj. Zakonisht për federatën tonë janë të interesuar shumë organizata. Ne të mërkurën kur kemë pas protestën, kemë pas mbështetje nga organizatat sindikale evropiane dhe botërore. Njëna i ka dikun 7 milion anëtar, ku unë jam anëtar i kryesisë atje, ndërsa tjetra i ka 22 milion. Dhe gjitha këto kërkesa do të realizohen në Komisionin Parlamentar të Bashkisë apo Parlamentit të BE-s. Unë këtë ditë do të jem atje dhe do të shikojmë a janë politika apo jo. Ndërsa Qendra Olof Palme është interesuar që të zhvillohet dialogu social. Dhe me një shtet si Suedia, e cila e di që pas sindikata nuk mundet, pa shtres mesme nuk mundet, dhe të afrohet një organizatë të tillë, por mu ka qenë nder, na kanë zgjedhur si sindikat, neve arsimin, dhe shpresoj shpejt që do të fillojmë ndoshta edhe tek studio juaj, që ta bëjmë një debat me gjithë ata që janë të interesuar për ne, dhe prezentat janë edhe përfaqësuese Olof Palmes, asocieti apo shoqatës së tyre, sepse është një mëse ditur tash, bashkëpunëtori kryesor është sindikata suedeze, shëndetësisë atje, dhe pasi që jemi me një organizëm përbashkët, ata kanë po thjesht të afrojmë një bashkëpunim të tillë. Shumë punëtorë shëndetësor po ikin në vendet e perëndimit, sidomos vitin e fundit. Si e shpjegoni ju këtë fakt? Kjo është fenomen që kom para 3 vjetëve kom filluar një paralajmëru, një me solidar sfidë se kem bënë bilim në studiun tuaj ka qenë edhe profesorësi tyve më herë, një hulumtim dhe është përmetar të keq, është tragjike. Neve statistikat sunin nxjerrim, nga se ka atë atje që shkojnë me organizatat ndryshme, mirë po unë japi veç një shifër. Gjermania kërkon në vit punëtor shëndetësor 127.000. Po përsheshë edhe njerë, 127.000 punëtor shëndetësor. Imagjinoni. Se sa... Mos na bëj publik të lajm, sepse nuk është i mirë për punëtorët shëndetësor. Po na i kuadri. E pora, nëse ndërlidhi me hulumtimin që e kemë bëu me punëtorë shëndetësor, është mëse e rëndë, që ka do më thonë, 73% të studentave aktual janë duke mësuar gjuhën gjermane apo angleze me vetmin qëllim që të emigrojnë jashtë. Indikatori i rëndësishëm. Rrjedhje e trurit. E kemë bëu publike disa herë, nuk na kanë veshin për këtë punë. Është shumë e rëndë, sepse kjo ka më kthy. Mos kujtojnë, ta njerëz kanë më shku më punu atje, kanë më dhënë kontributin për atje, dhe unë shpesh në shako them, edhe pensionet kam i paguar aty te jo neve, edhe pse na kemi shkolluar me 300.000-400.000 euro. Një statistikë edhe më të mëshme, e cila është mirë me ditë populli, dhe jo me na akuzu pse po qohëm për kërkojmë. Nëse në para 18 vjetëve, mosha mesatore ka qenë e punëtorëve shëndetësor, dikun ka 27-35 vjeçe, sot mosha mesatore e punëtorëve shëndetësor kam rri 53 vjeçe. Si spjegohet? Këto do një vetë planifikimin e këtyve politikave 18 vjetë që kanë shkatru shëndetësinë. Nuk kanë bo repartizim të mirë, nuk kanë bo planifikim të mirë të dhënies së specialistëve. Ju shumë shpejt në Gjakov keni pasur 2 raporte 3 të mbyllura, sepse doktorat dalin në pension dhe nuk ka kuadër zëvendësues. Edhe ju të ndërrej për punën e tyre, dalin në pension dhe çka më keqja, në perspektivë nuk kemi kuadër. Kështu ka menduar me BE-n, kështu ka menduar disa dekë qera. Dhe kjo është përmetar të keq, dhe sot Ministria e Shëndetësisë thotë unë bëj planifikim. Edhe një planifikim tjetër skandalos që ka bëu. Thotë plani strategjik zhvillimor i shëndetësisë deri në 2020. Dhe kur kom pyet ministrin sa para do të shpenzohen, thotë ka 2 milionë euro në vit. Po kjo është hajgora me popull dhe me ne. Andaj, nëse këto argumente nuk mirën parasysh, Kosova nuk ka presin ditë mira. Serbisë vjet i kanë ikë 1500 mjek. S'po foli për Kroaci, s'po foli për Shqipëri, ju me siguri për çdo kronika tjera, dhe unë kam frikën që do të na gjej. Sepse edhe po mashtrohem me diçka tjetër. Ta krijojmë një mjek specialist, jo është një kohë goxha ai gjë. Po me punuar vetë, për mi kontribu këtij vendi, këtij populli, dhe duhet shumë tjerë sot. Unë është përmarrëtar keq, sot është ka diskutuar edhe tema e punësimit të mjekët specialistë. Si ky shtet nuk ka mundësi me i punësu këta njerëz. Dhe mu më vjen ortoped, nuk po ja jam për qëllime tjera, thotë unë kryetar e kom kryer ortopedin,
i di 2 gjuhë tuja, e kom kryer nivelin B, për përgatita për Gjermani. Ju lutem, çfarë luksi ka kjo Kosovë me hup na specialista? Andaj, u shkua fundi që të kthehet problemi nacional. Ka probleme të mëdha nacionale, edhe ushtria, edhe demarkacioni, edhe asociacioni. Po shëndetësia është një shtyllë e një shoqënie. Ditën e protestës, para pak ditësh ju i përmendet radikalizimin e kësaj proteste. Çka do të thotë kjo? Ne jemi ka provojmë, që stash janë 2 vite kërkesa, domethënë nuk janë kërkesa të sotshme, për të cilat nuk kemi marrë asnjë mirë kuptim, dhe Këshilli Drejtues është organi më i lartë i cili ka marrë vendimin se si do të shkohet. Protesta paralelmushe është majtë mërkurën dhe është thonë një afat 10 ditor se çka do të lëvizim. Jemi shumë vetëdijshëm. Disa gjëra kërkojnë pak kohë, jo shumë. Siç e thash, ligji i pagave tash është kthyer dhe kjo pikë heket tash. Rritja e pagave nuk diskutohet, atë duhet me bisedu, dhe disa pika të tjera të cilet na ndoshta shumë milion kohë që rrisin. Mirë, po neve në këtë moment nuk e kemi asnjë lëvizje. Andaj në kryet 10 ditët do të mblidhet Këshilli Drejtues dhe çka do të thotë radikalizimi. Do thotë që na do të marrin disa vendime që nuk kanë më kënd mira për qeverinë. Por unë po shfaqërosin me kërku folje nga populli, e di që o ka rrinë nakt, që ka mundësi që të futim edhe me një greve cila nuk po dojmë na, nuk po dëshirojmë, por përgjithësinë do të marrin ata të cilët nuk po reflektojnë, edhe pse na po i lusim. Sindikata kërkon një lut, po kërkon, na po i lusim, ata s'po dojnë me dëgju, dhe do të futim me një greve cila për momentin nuk mund ta shfaq sepse do të vendos Këshilli Drejtues, por atë që mund me thonë për ju nuk do të jetë fare këndshme. Po supozojmë, mbase nuk do të punoni për disa orë, por nëse thirren te betimi ose disa ditash? E para do të jetë një ditor, 24 orë, dhe do të bëjmë apel që e para, thash, nuk e di se Këshilli Drejtues vendos, por nuk do të jetë disa orë, keni të bindur. Mirë, po supozoj, sipas betimit të Hipokratit, mjeku duhet të shërbejë 24 orë në ditë. Si? Sipas betimit që bën çdo mjek. Shumë mirë që ma bëni këtë pyetje. Betimin e Hipokratit, secili profesion ka betimin e vet. Edhe gjyqësia ka betimin e vet, edhe mësuesi betohet për diçka, por nëse merrni librin e Hipokratit, nuk ka thonë Hipokrati më punu pa para. Bilem, Hipokrati i ka shumë në ato libra që je i betun në çdo kohë dhe në çdo rast ta japësh ndihmën e parë. Por për këtë do të shpërblesh për këto. Për gabimin do të ndeshkohesh. Andaj, është shka ka që interpretohet edhe Hipokrati këtu, neve do t'jemi aty, nuk do t'lojmë njërës me vdek, mos qësohen njërës, por kursesin nuk do më thonë që mjekët tashtin që ose e kanë një betim të Hipokratit, edhe nuk janë pacienta potencial. Ju e dini që mjekë smuhen, ju e dini që një kolegi jemi 800 euro veç djetë lypi ndim për me shku për një gush, andaj mos ta marrim betimin e Hipokratit, sepse si që përmenda edhe parlamentar po betohen, edhe komandantët që mbetu që s'kan mi bokë qështu Kosovën, edhe gjyqtarët betohen që do të bojnë drejtësinë në vend vetin, dhe nuk po marrin asnjëri tash kokamet veç betimi i Hipokratit, që se si neve duhet një kështu statistikat, faktet, na jena duke punu ma asë shapën afrot. Ne, sipas asaj që po thoni ju, po e shohim se jeni shumë të vendosur si sindikat, po personalisht dhe ju që jeni në krye të kësaj sindikate. Besoj keni shumë përkrahas mrapa? Nuk motet ndoshta ajo sa përkrahas kemi, është tregu ditën e protestës, edhe pse ka pas ndikime politike, unë po them këto për herë të parë, ka pas tendenca edhe të individ të ndryshëm saktuar, ndoshta edhe brenda sindikatës që të minimizohet protesta ka qenë e suksesshme. Unë i falenderoj gjithë punëtorët shëndetësor, liderët sindikat që kanë bënë një të madh, por mediat kanë qenë ato që e kanë pas aleatin kryesor. Dhe do t'i keni gjithsesi. Aleati kryesor i cili e pranojmë edhe kritikën, mirë po gjithsesi kjo kohë duhet me kuptu, nëse merrni intervistat e mia, 70% të intervistave kanë të bëjnë me gjendjen e shëndetësisë, nuk kanë të bëjnë me. Andaj jemi mundu me lut një rol unifikues. Sot do të jem për mbrapa, unë besoj që kur nuk jem ka qenë më unik se sot, sidomos to fakte që po japim për ditë dhe po jemi në teren, dhe ata belim po më kritikojnë ka herë që shumë gati ka qenë kryetar dush pak më shpejt. Megjithatë, ne jemi pritje të faktorëve politik, dhe nëse ata nuk reflektojnë, atëherë besoj që marrë edhe në studiot juaj. Faleminderit, je i mirë pritur. Zoti Sylla, të falenderojmë për prezencën tuaj në studio dhe që shpaloset gjitha këto kërkesat edhe një herë në detaje. Deri ishte imi, dhe ju falenderoj unë çdo herë do të vi kur do të keni ju nevojë për mua. Faleminderit. Shikues të nderuar, kjo ishte biseda që zhvilluam në kuadër të emisionit Qasje e që ja kushtuam shëndetësisë në vendin tonë, kryesisht për Federatën Sindikale të Shëndetësisë. Mirupafshim në emisionet e tjera.